Ish presidenti i Shqipërisë Alfred Mojsiu ka komentuar zhvillimet në veri të Kosovës, ku ka adresuar disa këshilla për klasën politike. Vuçish me barrikadat në veri, po vepron si Putini, siç vepron ai, po bën dhe ky. Megjithatë, përpjekjet duhen bërë, sepse o do ndeshësh o do gjesh gjuhën e të bësh kompromise. Rrugë tjetër nuk ka për të zgjidhur problemet me fqinjët. Ndaj çdo përpjekje unë e quaj me vlerë. Dikush bie dakord e dikush jo, por çdo gjë do kohën e vet. Ballkani i hapur u kritikua fillimisht nga BE dhe SBA, ndërsa tani jo. Përpjekja për të marrë vesh me fqinjët është e mirë, por gjithmonë duhet të ketë sinqeritet, thot Mojsiu. Ish presidenti është prerur kritik ndaj Bashkimit Evropian në lidhje me raportin me Kosovën e Serbinë. Ai thot se dy njerëzit që merren me organizimin e takimeve Prishtinë-Beograd i përkasin dy shteteve që nuk e njohin Kosovën. Më tej ai theksoi se BE duhet i thot Serbisë që të zbatojë marrëveshjet që kanë nënshkruar me Kosovën. Unë kam kritikuar ashpër Bashkimin Evropian sepse i ka vënë të dyja vendet në një kandar. Ujku është ujk e qingji është qingj, nuk mund të vijë në një peshore. Dy njerëzit kryesor që merren me organizimin e takimeve Prishtinë-Beograd i përkasin dy shteteve që nuk e njohin Kosovën. Një njerëz që vjen nga një ambient anti-Kosovë, si mund të kontribuojë për të zgjidhur problemin? Kryeministri i Spanjës në një vizitë në Beograd para një muaji ka thënë që ne nuk e njohim pavarësinë e Kosovës, ndërkohë pavarësia e Kosovës është njohur nga Gjykata e të Drejtave të Njeriut në Hagë. Nëse kjo gjykatë ka shpallur të drejtë pavarësinë dhe kryetari i një shteti të rëndësishëm nuk e njeh, atëherë pse kemi këtë gjykatë? Pse i paguajmë këto para? Sigurisht kjo çështje është më e gjerë se kaq, por të gjitha këto i toleron Bashkimi Evropian. Marrëveshja për targat e firmosur nga të dyja palët, pse nuk zbatohet? Arbitri është BE dhe ai duhet i thotë Serbisë të zbatojë ato, përfundon Mojsiu. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.